Kryetaria e Bashkisë Durrës Emiliana Sako ka zgjedhur rrjetin social Facebook për të falendëruar qytetarët që i kanë hequr vullnetarisht rrethimet metalike në afërsi të varreve të varrizat e vjetra të qytetit të vendosura në kundërshtim me ligjin, duke shtuar se do të vijë puna për sistemimin e këtyre ambienteve në dobi të së mirës së përbashkët. Vijojmë punën për sistemimin e varrizave. Falenderojmë të gjithë ata familjarë që i kanë hequr vetë rrethimet që bëheshin pengesë për kalimin, duke u përgjigjur thirrjes së Bashkisë Durrës dhe duke kryer një veprim qytetar në dobi të së mirës së përbashkët. Shkruhet në postim duke vijuar. Ndërmarrja e shërbimeve komunale në bashkëpunim me ndërmarrjen rruga po heqin të gjitha kangjëllat, strukturat e tjera metalike dhe rrethimet tek varrizat e vjetra. Njëkohësisht po punohet për pastrimin e barishteve dhe mbeturinave inerte. Puna do të vazhdojë deri në sistemimin e plotë të gjithë territorit. Pastrimi dhe sistemimi i varrizave e bën më të lehtë lëvizjen e qytetarëve që vizitojnë të dashurit e tyre të ndjerë. Përfundon publikimi, i cili shoqërohet edhe me foto nga kryetaria në detyrë e Bashkisë së Durrësit Emiliana Sako. Ndërkaq, sipas ndërmarrjes së shërbimeve komunale e Durrës, ditën e sotme ka nisur aksioni në terren për largimin e këtyre rrethimeve të vendosura në kundërshtim me ligjin, në bashkëpunim edhe me ndërmarrjen rruga. Ky aksion pritet të vijojë për rreth 30 ditë. Sipas NSHK Durrës, 120 familjarë kanë hequr tashmë këto kangjëlla dhe strea metalike, ndërsa po vazhdon puna edhe nga të tjerë që nuk kanë pasur mundësi më parë për largimin e tyre.